të garantoj çdo shqiptar, dhe unë do dalë para jush t'ja u faktoj, se gjykata speciale dhe prokuria në qëndrimet e tyre nuk kanë në vlerësimet e tyre nuk kanë shkelur asnjë ligj me kërkesën që kanë bërë për pezullimin nga detyra. Po, ato kanë shkelur me 2 këmbë ligjin, me mos kualifikimin e veprës grupi strukturor kriminal. Dhe lëshimin e urdhit të arrestit për Lumi Ballukun, që po vazhdon të prish prova në bashkëpunim me aparatin e Këshillit të Ministrave ditë e natë, sipas burimeve anonime. Kjo është e vërteta. Ata që marrin në mbrojtje, ata që pretendojnë se po ndërhyet në pushtetet e njëri tjetrit, ata janë të paritur. Tani Lubia e bëri gjëtre. A e kishte dëgjuar ndonjëherë ju fjalën i paritur? Kur? Parite i thot atë biznesmeni. Parite. Urdhri i saj. Do më thënë, laje në Flori. Po t'ishte të kohë Flori, kjo laje me para. Parite atë. E futi një term gjuhën shqipe që s'ekzistonte më parë. S'mu t'a mohojmë këte. Pra, këta prokuria nuk mund të kishte absolutisht asnjë devim nga kualifikimi i tyre grupi strukturor kriminal. Kanë vepruar së bashku Balluku, Edi Rama, Elvis Berberi, ata Gjyli, Stërgjyli, që kanë ato zonjat, kryetare të KVO-s e tjerë mëra. Ta kanë qenë një grup. Se si mbahen të gjithë të pandehur dhe nuk kualifikohen grupi strukturor kriminal apo organizat kriminale, atë unë nuk mund ta them. Pra, për ta mbyllur. Me kërkesën për pezullim, nuk ka asnjë shkelje ligjore. Ka ushtrim të plot të kompetencës në zbatim të ligjit, të procedurës penale. Ata që përpiqen vetë ideja se ka marrë pushtetin e kryeministrit, i them atij hajduti, je ti që ke vjedh parat, po atyre mirë ja u bën, që nuk lëshuan edhe ndaj teje të njëjtin urdhër si ndaj Lubis. Ka marrë kompetenca jota që nga për të mbrojtë hajdutët, kompetenca që nga për të vjedh, për të shfrytzuar postin, për të vjedh paratë e qytetarëve në atë mënyrë si s'ke vjedh. Pra, se çdo vendosin, unë ju i kam shpreh konsideratat e mia para gjykatë, nuk do të shkoj më tu.